Kom një bardh tërsë. Shumë tërsën dhe punë e jemë. Kom një që njeri gjelëzën në femën, për shemull, në femëna, në dikan në femëna. Po në shështi më gjelëzu, veç të e unë do kja. Interesant. A petë kina me përvlu qaj. A petë kina me bërë qaj. Po s'kish pas vakë, do njëmë, që ka qëtonë shkoblemi janë një kilë, po s'kish vakë. Jo, një kilë, mujna me përësit. Edhe onë, nëse mbi pëtë mundësia para kamerave, do të me thonë, që për frizerë zdi shë ovo. Kesh edhe në ku që pëtë në shtë vje para... Ja, more përësit i bëjë budgjaj të të një qaj? Qaj trusit, po. Edhe me pi ka njën ka dhe. Sa ka mu kam 5 euro, haj. Jo, ma ma një që. Pa 5 euro ma po në ma. Qëfar e në këtu? Ka! Wow, wow, wow. Shira kene dinara qëtu, euro kene? Edhe në kulejt kam. Po, a? A ki kulejtën këtu, a? Po, ma e. Telefonin kulejtën. Këtu? Dokumentat e zviqës se i kam. Kulejt? Po. E ki nërmana? Ja kam dhona timje. A, tyne. Menoha që i kulejtën i nërmanë. Bashk kësha pas shet letë eftimin me ta po qysh. A disa i heshëm kam darë. A i dorë qishtu me flëkë borda? Ja, dzejza. Dzejza. E cëllat të rinjë ma mirë gjellë? Dzejza. Dzejza. Këtë qka ju kam kalcu, show që pa kam qu, 80% e ki hukë bukurije. Këmë thamë. Me flëkë borda? Po. Këtë e se si ki, një të posë për shemë. A ne dhe të borda... Heja, dhe Milu, qita shka shka? Shka. Misi të pas ka pëmë bujën. Shka me ba? Milu flëkë. E basë mundësionë me li. Jo, jo, si li flëkë. Mjekë, në nëveqë. A, në gjyrë për mjekë. Po. A, me në vëqë. Po edhe për flëkë ta, më për mjekë. Ti më kipa flëkë dhe bardha, sa vetë. A? Ti më kipa. Tysh? Flëkë dhe bardha. Ty? Më kipa. Kumë po. Ty? Bardha. Mune në Zvicër i maj shave të shatirë ta. Shatirë. Shumë e ka puqë. Mune... Me shatirë. Ma mi më rinë ashtë. Me fije. Po, këtu mi baj me fije. A më tha, nuk i kitë shumë të gafë. 5 metë i u konë, në tejten. Që ti atë, ka përë që ti njëtë. Unë deri kam shku, i kom pas... Po, 3 orë i kam pas. Shtu i kom pas, edhe ma qëllët i kom pas. 3 orë me ti pas. Po, jo, po që dhejt i kam pas, 4 anë. Dytit pra se me u fulltuni, i kom pas të zezë. Po, mi në zirë të zezë, pasha vashtu, vetu i prej. Shumë fort, a. Unë të bardha i kom pasën. Martën të bardha. Jo, po, si dalë pikun i heki kejt, si sa me ejti. A, kur dalësh? Po, kejt i heki. Pa i kjellë këto be? Jo, be këton, jo. E kjellë këto pëse jo? A, disa shpejt më dalë. Po, dhe mi si dalën shpejt, edhe mi si i mshilë, se kur dalësh e ashtë në shtë në isa. Të martën ku martën e, i kom pasë kejt bardha. Ja, se këton s'kam ka puqë. Kom bëhet zeza, Ta në kom nejti këtu edhe tajtë në jam fut. Të më të bardhe kom pasë, shtu ma të qëtë se tu e ti kom pasë. Pa, kam më në një o gjellë, një shopë. Unë kam një. Më marë po se më të përdur heqë. Nëjë se të edhe, në është të s'ki që e me hejtë. Jo, jo, njerë, jo. Se me ba me fitu venin e parë tjerë me dalë gjëmë. Afrao, Liza. Afrao këqëri. Shumë fort i këtë nësë më dalë. Po. Në dalë, të shkurtu, të shkurtu. Po, Njësër prajmë i më... Ta është dollin të njëvën tjetër.